E Miranda Ndoj është poetja nga Lezhë e cila realizoi një ëndër duke botuar librin e saj të parë. Pasioni për letërsinë e nxiti të shkruajë që në moshën 13 vjeçare, duke botuar tashmë librin me poezi të quajtur Gri. E Miranda Ndoj në këtë libër flet për një teori ngjyrash, të ndryshme nga ato çfarë njohim deri më sot nga psikologjia. Është një teori ngjyrash, janë katër ngjyra. E para është gria. E para është gria sepse mendoj se secili prej nesh një moment ku pavarësisht gjitha qëllimeve se ne kemi në jetë, pavarësisht lumturive, pavarësisht gëzimeve që përjetojmë ose hidhërimeve ose çdo lloj emocioni tjetër, mendoj se janë disa emocione që nuk kanë emër për caktimin deri më sot. Jam përpjekur që këto ndjenja që nuk kanë emër për caktimin ti bashkoj edhe ti kthej një gjendje, ashtu si jam shumë e bindur se ju, secili për ju është gjendë gri, ashtu si mund gjendet në glushë do jetë i radhës, si të gjendit e versh që i dhe jetë pas blus, edhe Lelaja fundit, këto janë të katër në gjyra. Aktoria njore teatrit dhe filmit, artistja Margarita Gjepa, i dha një tjetër dimension promovimit të këti libri të shkruar nga Ndoj. Poezia nuk është vetëm varë, apo vargje, është frymë, është shpirt, është dashuri. Dhe poeti edhe në re, Miranda, e imri bukur, është dhe poezia sa e bukur. Si e shpirti sa i bukur, ka në poezi në vartë një sinceritet që mua më bëri për shtypje. Prekatitja është, unë i kërkoj në djezë vetestime pas taj juve, që i kërkoj lezoj të mora vonë ditrin, po më bëri për shtypje ajo hapsira shpirtrore e kësaj vajze, që i këndon shpirti, në farë ku sa ishe elegant, është ka sharmë, ka fisnikri, ka tashuri, po tashuri e saj është kristal. E shpreh me bukurinë e saj femërore. Ky libër i Miranda Ndoj përmban një sër poezish dhe prozash gri, një fazë emocionale që kalon çdo njeri në periudha të ndryshme.